pas si që e u bo pauza normalisht e derse për shkak të Ramazanit, pas që në Ramazan zakonisht të gjitha xhamiat kanë derse dhe shumica e xhamatit Allahu dhu gjelal ja ka mundësu e shkupit konkretisht që të zgjedh në cilën xhami edhe cilin hoqë me ndëgju. Tamam besimtari i shkupit mujmë mi thonë është si bleta për para një livadit madhë me shumë lule, edhe imbetet asaj blete, imbetet ati besimtarit vetëm se me dalë për shpije, edhe në më dhonë me zgjedhë cilën lule doje të thithe nektarin nësaj. Elhamdulillah, dhe kjo është dhunti të cilën e ka kjo shkup dhe Allahu dhu gjelal ja shtoft këtë dhunti dhe këtë mirë dhe kur mësja paksoft. Por si sot imamim ka ime rahimullahu tala, qels i shtimit të mirave është qa? Qa është? Falëndrimi ndaj Allahut për ato të mira. Edhe Allahu subhanahu ta shumë qartë në Kur'an e të regon, "Walain shakartum la azidannakum." Po që se ju i falëndroni Allahut për të mira që vajpë, thëtë Allahu, "La sigurisht se përsëri sigurisht do të vazhdoj ato." Dhe do të e përforcon me dy shkronjat të përforcimit, lamin edhe nunin. Dhe që s'ka shybe, s'ka dyshim, 1000%, kush e falëndron Allahun, Allahu ka më jashtu të mirat. Dhe normalisht gjithë na e dim se falëndrimi nuk është veç lavgoje, por është bindje në zemër, shprehje me gojë dhe dëshmi me vepra. Andaj këto xhamia dhe këto xhallar dhe këto derse që i kemi duhet na me i vizitu dhe duhet me qenë pjesëmarrës aty që Allahu dhu gjelal me nështu këtë të mira, për ndryshe e merë këtë vlerë dhe e qënë Allahu këdën, ajë subhanahu wa ta'ala.